Kandidati I Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës, Halim Kosova, është takuar me banorët të njësisë numër 1 në kryeqytet, e ndau me ta idet e tij për menaxhimin e kryeqytetit. Kosova tha se është angazhuar në këtë garë sepse kërkon të shërbejë me integritet dhe përkushtim. Kjo pasurti e punës time më bën të dal se bes në çdo rrugë, në çdo cep, ka shish çdo lloj tubimi dhe grupubimi njerëzish. Dhe un kam lënë çdo gjë personale. Çdo gjë personale që ti përkushtohen. Asaj që ta marrin vesh në këtë vend se çdo thot që mos vesh lekët dorën të lekët e qytetarit, ashtu sikurse dihet të lekët e pacientit, për të bë më të mirën e dur për qytetin e Tiranës. Nuk është puna ndeshmëria një personi. Puna është mënyra se si ti do të kontrollosh gjithë sistemin derisa ai leku prej aty ku niset të shkojë në vendin e dur. Qytetarët e shumtë kanë ngritur shqetësimin e punëve dhe projekteve të ndryshme në kryeqytet, të cilat janë bllokuar nga qeveria, bllokime këto që kanë sjell edhe stagnacion të ekonomisë së kryeqytetit. Njëkohësisht, kandidati demokrat Halim Kosova është pyetur edhe për planet e tij për të rinjt, të cilët përballen çdo ditë me pengesa të shumta. Të gjithë të rive që kanë një ide, që kanë një ëndër, që duan të involvohen në punë, ne t'i japim zyra, ambiente me qira zero. Ka një ide në Londër që ne duam ta përqafojmë, ku të rit shtohen, të gjykojnë se si e mendojnë ato, po e themi në rastin konkret Tiranën, mbas 10 apo 20 vitesh. Dhe çdo projekt do të ketë çmim të caktuar në mënyrë që të gjithë ta vrasin mendin jo çfarë do bëjmë nesër mëngjes, po dhe çik më larg. Secili të ketë mundësi të prodhojë me talentin që ka dhe secili të ketë mundësi të hapë një biznes që me prodhimet e tij ti ofroj qytetarëve dhe qytetarët ta dinë që ka një qendër ku prodhohet art, kulturë dhe gjërat e tjera të vlefshme nga talentet e rinj.